banet juve. Zonja kryetar. Ai, ka nën kryetar. Më vjen keq që do nën kryetari prap dhe prap. Po, zoti nën kryetar. Edhe një herë. E ka nën kryetari. Prit me radh. Me radh pa ngritur zërin. Zonja pa ngritur zërin. Zonja kryetare. Ju lutem. E di që jeni në sikletë, po qetësoni se e kemi marr, neve do punojmë dorim, do marrim orë këtu. Sikletin ato që kanë siklet mund të doriqen nga komisioni dhe dalën punojnë. Zonja kryetare, ato që kanë siklete të doriqen dhe dalën punojnë. Zonja kryetare, e vetmi person që është siklet këtu për të mos qenë i paanshëm jeni ju. Sepse mezi keni duruar një orë, se u bë orë, që ti të hiqesh si e paanshëm, sapo fillua tash me analiza psikologjike se kush është siklet në këtë komision. Tani edhe një herë po ju shpjegoj. Neni 15 zoti Mziu. Zon, jo, unë thash i fusti mishdhije, asë nuk përmonda emra, unë i thash fusti mishdhije. Jo, të lutem, kalon në procedurë, mos u merë me replik, lutem. Mos më ndërpresi, kolegu. Të lutem. Mos më ndërpresi. Po, a s'ka gjë kur ndërpretej? Nëse nuk ndërpret... Zotin Dresa, të lutem, vazhdo procedurën. Po, Të lutem, jo replik, procedurë, të lutem. Shpo për replik, po më ndërpret, se kam fjallin unë. Ja. Mund të rrejsh vëmendjen? Apo jo? Zoti Vasili. Faleminderit. Shumë faleminderit. Tani, neni 15 i ligjit thot, zoti Mziu, e vërteta është një iniciator, por e drejta për t'iniciuar mbaron momentin që keni, ka marrë vendim seanca plenare. Në atë moment nuk keni asnjë të drejtë më shumë se sa asnjëra prej deputetëve këtu. Pas njohjes me objektin e çështjes thot, neni 15.1, që do hetohet komisioni nëpërmjet ekspertit ligjor, ekspertëve ligjor, mbra në përmjet ekspertit ligjor të zgjedhur me 2/3, jo pa qëllim ka përcaktuar një shumë i cilësuar, mbledhë të dhëna për qështjen, të dhe mund tjenë informacionit zyrtarë dhe zyrtarë, por që njën publikisht. Prit, të mbarojë, që do të thotë, kjo kërkesa për informacion, bëhet kërë ekspertit janë akoma duke punuar për bërë një plan hetimi, sepse kërkesat për informacion i nevojitën për bërë planin hetimit. Të lutëm, pra i nevojitët, presupozohet nga ligji, që kërkesat për informacion në funksion planit. Tani ne jemi në fazën procedurale që ne kemi bërë planin të dy palët, dhe kërkesat para prake nuk kanë sens. Më, pra kjo pika një, nuk ka më sens se kemi bë planin. Jemi në pikën kur miratohet plani dhe merren provat. Pra me të miratu plani fillon hetimi dhe merren provat. Prandaj është hapi dytë. Kush si merren provat? Një sekondë, mbaroj. Kush si merren provat? Po pikërisht pra me këto kërkesat. Por nuk janë kërkesat. Prit pra, një sekondë ta mbaroj. Të lutem zoti Ndreca, konkludoni se juve po monopolizoni mbledhjen, të lutem. Po jo më ta mbaroj. Po jo pra të lutem vazhdoni. Sa më shumë të ndërhyni ju, aq më shumë zgjasun. Ekspertin ligjor ja raportojnë gjendjen e prit fal, po siguron thënë para prake, plani i hetimit mund të ndryshojë që zhvillimet e hetimit. Pra, pasi siguron të dhënat para për çështje nga ekspertin ligjor, pra siguron të dhënat para prake, komisioni me vendim miraton planin e hetimit. Presupozohet që në këtë moment janë marrë dhënat para prake se ju keni plan hetimi. Ju e keni mbyllur, e keni bërë planin e timit. Është draft, të lutem, tani lutem se po dezinformon. Është draft. Ta mbaroj pra një sekond. Draft, merre prova dhe ndryshoj planin dhe pastaj kalohet këtu. Të lutem, e keni krejt po dezinformoni. Të lutem, patjetër që mos është thyrje etike. Atëherë keni dy javë që vononi se po e thoni, nëse ndërhyni në fjalimin tim, është thyrje etike. Zonja kryetare, jeni duke thyer etikën e deputetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Po pranoni që keni vënuar qëllim shumë. Jo, jo, s'po vënoj, s'po vënoj asgjë. Kërkesa për informacion që janë prova që të zatohet planin e timor. Pse mbi vendosë? Shumë mirë që e pranove tani dhe pranove 10 herë me gojë akuar. Fjalës time, pse mbi vendosë fjalës time? Nuk jeni ju që po thyni etikën. Unë po flas, më keni dhënë ju të drejtën. Për të folur, ti nuk mund të marrësh një orë tu për të përsëritur diçka që është dezinformim. Të lutem. Se çfarë bëni me fjalën time? Keni miratuar 2 javë, keni vënuar kërkesat për informacion me qëllim që të votoni. Po ju lutem, do të rrish vëmendjen një herë tjetër për fyni etikën. Nuk më tërheqni vëmendjen dot mua. Ta tërheqësh kemë të.
ju prodhononi të një fjalë të një deputeti. Bravo që e pranove, që e ke vonuar qëllimshëm miratimin e kërkesave që mos ardhot plani. Jeni mbledhje e komisionit dhimor Parlamentit të Shqipërisë. A mund sillesh si kryetare e këtij komisioni? Tani lutem do ta konkludosh apo jo? Jo, s'po mbledh. Do lutem konkludoja. Do lejosh ta konkludoj. Sepse ti po pranon që e ke qëllimshëm i ke vonuar kërkesat. Do lejosh ta konkludoj. Konkludoje lutem. Do lejosh ta konkludoj. Më lejo pra. Edhe një herë, po të shpjegoj çfarë thot ligji. Ligji thot këtë që unë përmenda. Miraton planin hetimit sipas propozimit të ekspertëve zoti Mziu. Ka dy propozime, mirë do ishte të ishte një propozim i bashkënduar, por fatkeqësisht nuk i mirë dakord deri në këtë moment. Nëse ju mendoni se duhet dhën kohë, hajde japim kohë. Nëse ju mendoni që jo, hajde votojmë planin e hetimit për katës. Është draft, do mbetet draft derisa të merren provat, do diskutohet, do shqyrtohet, patjetër është draft. Derisa të merren provat. Dhe për t'ju thonë juve, lutem, mos e merr fjalën tani, lutem. Do lutem, të lutem, për t'ju vërtetuar atë punën ekspertëve tuaj, kanë ekspertët tan kanë çuar një shkresë për ta depozituar te protokolli i kuvendit. Nuk ja kanë pranuar, ka thënë jeni ekspert, nuk marrin provat tuaja, nuk marrin shkresat tuaja. Nuk e kanë pranuar sepse që ta administrojnë komisioni, jo nga ekspertët. Ju nuk kuptoni një gjë. Komisioni vendos për shkresat. Edhe ta mbaroj pas së mbaruar. Po e mbarove ti. Fjala e fundit. Edhe një herë përmend, ju rikujtoj faktin, sa po kemi miratuar rendin e ditës me rend për katës. Një, miratimin për zërbalit, dy, shqyrtimin e planit i morë, tre, miratimin kërkesë për informacion. Mos humim kohë më tutje, vjojmë si pas rendit të ditës, i cili sa po miratua para disa minutave. Miratimin për zërbalit, akoma se kemi bërë.